Ora, pa tjeti që janë nxjerrë si kokol mida, ai nuk janë nxjerrë socialistët, socialistët, edhe sikur ti shkërte me këmbë Rama, pa. Ata të votoni Ramën, të votoni Veliajr, unë këte kam bindje. Mirë, është një teori që mobilizohen më shumë, duke ditur që ata janë kundërshtarë jo, pavarësisht se mund të ketë socialistë zhgënjur, që kësa rade do shkojnë të votojnë kundër për një natë, se nuk kanë fituar, kanë pritur diçka më shumë ka pushteti, po se kanë marë, dhe shofin shokun e tyre i cili ka kapur një tender, po vetë ta se kanë kapur, pra janë arsyet nga më të ndryshmet, dhe sigurisht që edhe këta do vetë votojnë kundër, se thonë, ne kemi punuar kaj shumë dhe mos përfitojmë asgjë, dhe përfitojë ky tipi këtu, që ka në krah, që ka në zyrë, pa tjetër do ketë nga këta, pa tjetër. Po mos harroni që Firo do ketë të gjitha palët. Ju kujtoni se Firo nuk ka PD-ja. Do ketë dhe PD-ja Firo. Po sigurisht, më valla, sepse politika, më fal. Okay. Fushata, çfarë bën, më valla? Ore, politika, partitë janë. Një përgjigje shkurtë se dua të shkurtore. Ora, partitë janë komunikuese. Vota, votuesit nuk zhduken. Qarkullojnë. Mund të rritet numri, po qarkullojnë. Okay. Pra mos kujtoni se ikën nga një apal dhe jo, kanë Firo nga të gjitha palët, ka vetë rri që vin nga të gjitha palët. Problemi është e vetëm që do bëj diferencën me mendimin tim, është ajo që unë pres, që Aldo e tha, në qoftë se vërtet situata në këtë vend, që nuk po na i thon sondazhet, është kaq tmerruese sa që shqiptarët, qoftë socialistët, janë kaq të zhgënjur sa do shkojnë dhe do ja plasin votën kundër pushtetit në kutitë e votimit në 4 maj, po kjo duhet të jetë frymë pa parë. Kjo do të ishte një surprizë në niveleve të larta. Pra, unë ikim bulevard, deri 2 orë largohem, unë tjetri zdal fare, po si që dolën për dosë në 2013. Po me zi vetja ras pushtetit. Këtu tani, kjo duhet me pa. Dëmën, kjo është surprizë, dëmën, kjo për mua të ishte perla. Si që në dhe në 2013, është shumë shkurt, se duhet të shkojmë në reklama dhe duhet të transmitoj dhe diçka të fundit për para. Është shumë vështirë të besohet këtë mund, është shumë e bukur për qëre vërtet. Kjo është e prekshme në rrugë. Po ti mendoj që është e prekshme në rrugë, po. Në rrugë, po në rrugë nuk është sondazha që prekti në rrugë, Aldo. Unë nuk thash sondazh shkencor, po them takojmë njerëz rregullisht në rrugë, në dyqane, kur hecim në gjithë rrugët e Tiranës. Se këtu zgjidhesh të bësh, mallat, ti beson shto drejt sondazha apo jo, mallat? Tani shumica po janë manipuluara.